Muslimane të veçën prezanton. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Ke historia e kaluar ju tregova se si Musa alayhi salam shkoi së bashku me një grup të zgjedhur për 70 vetësh në malin Tur. Që të luteshin Allahut të lartësuar që t'i falte për gjunavin që kishin bërë populli. Dhe këta në vend se t'i luteshin Allahut së bashku me Musain alayhis salam i bën atë kërkesën e çuditshme. Kush ishte ajo kërkesa? Ne nuk të besojmë të Musa derisa të shohim Allahun në sytë tanë. Kërkesa e tyre ndryshon dhe nga kërkesa e Musaj, se Musaj a.s. e luti Allahun nga përmallimi që kishte me te, se Musaj në që se kujtojt, a si kërkuj Zotë që ta shifte. Po të njëtën kërkesa e bën dhe këta, por se, qëfar? Këta e bën nga ligësia dhe nga mohimi dhe i dytaria që kishin, sepse këta e përfytyronin Zotën si idhull, si puna viqit, pra ndaj kërkojshin ta shifshin. Se ishim su që Zotin ta shofin si statui. Dhe ashtu i imagjinoshin Zotin ata. Dhe Allahu i ndëshkoi në shalloj forme. Çfarë i goditi rrofeja dhe vdiqin të 70 dhe pastaj u ringjallën. Edhe u rikthyen tek populli i tyre duke i treguar se çfarë bëri Allahu me ta. U kthye Musa alayhis salam së bashku me këta 70 veta tek populli i tij. Në rregull. Në qofë se ju kujtohet, Musa alayhi salam, kur pat vajt në Egjipt, pat vajt me dy misione kryesore. Misioni i parë ishte të ftonte faraonin dhe popullin me herë, edhe popullin egjiptan, edhe popullin hebre në besim. Por se ky mision dështoi sepse faraoni mohoi dhe populli egjiptian gjithashtu mohoi. Pra, Izraelitët ishin gjysmë besimtarësh, vetëm thjesht në fjalë kishin besim, po e kishin të njollosur me pak i ditarira të vogla nga që kishin trashëguar nga egjiptianë dhe po i shfaqin tash pasi që kalon detin. Misioni i dytë kush ishte? Që t'i nxirrte jo lumin më. Misioni i dytë ishte që të merrte izraelitët dhe t'i çonte tek toka e premtuar, në Kudz, në Jeruzalem. Ka do të ktheheshin aty ku dikur më përpare që ndronte Jakubi bashkë me bitë e tij. Morën rrugën dhe ndodhën shumë gjarit nga kalimi detit. Pra ndodhi, kaluan tek ai populli që adhuronin lopën, pastaj kaluan tek Musa u largua për 40 ditë prej tyre dhe ata bën pra adhuruan viçin. Pastaj ndodhi ndeshkimi i madh ku ata vranë njëri tjetrin. Pastaj ndodhi dhe ngjarje që treguam ke historia më përpara se si ata shkun me i lut Allah që t'i falë gjunafet, por se bon kërkesën e çuditshme dhe të keqe ku i kërkun Musa që të shift të shihnin Zotin. Tani nisen për rrugë. Dhe të shkonin ku? Për tek toka e premtuar. Po. Në rregull. Niset Musa alayhis salam së bashku me ta deri sa arritën. Arritën shumë pranë Kudsit. Vjet, aq pranë arritën sa që nga larg por se dalloheshin muret e qytetit. Po. Po, mos bëj spoiling. Dakor? Në rregull. Ata arrin të shihnin muret e qytetit. Dakor? Aty banonin një popull, që ishin populli i Amalikëve. Dhe tani Allahu ju a kishte premtuar, kjo tokë është e juja. Ama duhet ta marrin, duhet ta fitojnë atë. Duhej pak luftë me atë popullin, sepse ndihma e Allahut ishte me këta. Fitoren e kishin të sigurt. Allahu ja kishte premtuar fitoren, nuk vetëm hyni, keni për të fitu. Hym ta thoni jo? Jo. Subhanallah. Allahu, pasi që urdhëroi Musain, Musa doli në popull dhe populli më fjalë po priste urdhrin. I thanë, ha, më fjalë,
Do ne api Allahu tashti qytetin. Musa alayhis salam i tha Benu Israileve. I tha, "Përkujtoni mirësinë Allahut. Përkujtoni mirësinë Allahut ndaj jush kur dërgojnë mesin tuaj profet. Të kesh profet është mirësi e madhe se të zën rrugë të drejtë, të mëson të mirën dhe të gabuarën dhe gjëja që nuk i din, ai ti tregon." Dhe ju mundsoj që të jeni sundues dhe të jeni si thon populli që në atë çka nuk ju dha askujt nga popujt e tjerë për para ish. Hyni në tokën e shenjtë të cilën Allah e ka caktuar për ju. Dhe mos u ktheni mbrapa, se atëherë do të ktheni të humbur. Ju iku ngjyra këtyre. Luft, të hynë atje të luftojnë. Izraelitit ishin frikacak. Frikacak më të mëdhej që ekzistoheshin atë kohë ishin Izraelitët. Po, frikacak në kulmit. Refuzuan me hy, thanë o Musa, në atë tokë gjendet një popull i fort. Jo, prej tjerë, ne nuk hymë pa dalë ata. Po falë, po si të dalë ata, po si të jo? Që janë që dhishën si po, po se rëzisht. I thanë, o Musa, po të shkaj të shkaj, ne nuk dime luftu. Ku morim vesh ne nga lufta? Ku dim ne nga arti luftës? Ne kena qenë gjithë jetën sklever. Ne, atë që dime bo më mirë është me qenë sklever. Subhanallah. Edhe, vale, pa hyë, Mikael, pa dalë ata, ne nuk hymë. Po dolën ata, hymë ne. Po dojnë ata hymne, ama po që nga të mrene, jo, ne nuk hymne, jo, s'na e ma. Subhanallah. Prisin që popullit të dilqin, bëshin nga të valiqit, hajde mere shpin time, hajde mere zonë, hajde nga përzenin eve. Seriozisht. Në regu. Të kushirë. Aleikum selam. Me kujdes, hajdeni dhe uluni me qëtësimir, Allah është përket. Subhanallah. Popull frikacak, jo vetëm kaq, po edhe për tac. Edhe frikacak, edhe për tac. Subhanallah. Prisin që të dilshin e këta ta gjenin qytetin e boshatisë e se cilin që unë duke të shpinë, unë duat palatin. Subhanallah. Izraelitët kishin frikë luftonin, sepse kishin frikë se mos vdisin luft. Si janë populli që duan jetën më shumë se kush do tjetër. Ata nuk janë të aftë të sakrifikojnë për diçka të madhe. Nuk janë të aftë të bëjnë këtë gjë. Prandaj edhe refuzun luftën. Pra ata nuk ka rëndësi se si jeton. A jeton si sklav, a jeton i robëruar, a jeton i përçmuar. E rëndësishmë është të jetosh. Seriozisht. Prandaj ata kishin qenë kaq vite dhe kaq shekuj sklavër ke faraoni, se kishin pas gjithmonë frikë ti ktheheshin dhe ti rebeloheshin faraonit. Kishin frikë se mos faraoni vriste. Jo, i prej tjerë. Ja, shkoj ka shën. Ha? Po shoh, çfarë thonë ato ti me luftu? Po gjithnjëri. Askush nuk di me luftu, më jo. Dy veta që ishin mesin e tyre, disa thonë që kanë qenë, kush kanë qenë këta dy? Cilët filluan të nxisin që të hynë dhe të luftojnë, të japin kurajë atyre. Disa thonë se këta ishin Jusha ibn Nuni dhe Kabili, burri i motrës së Musait alayhissalam. Ajo motra e cila ndoqi që djefin ju kujtohet? Ajo vajzë motra e Musait që ndoqi që djefin deri ke pallati i faraonit, burri i saj mendoj që ka qenë personi i dytë. Pra këta dy veta, çfarë ashtu? Dy burra për atyre, pra që Allahu kishte pajisur me bindje dhe kishin frikën e tij, than hyni në portat e qytetit. Kur të kalon në përte, me siguri do të jeni fitues, në qoftë se jeni besimtar. Të tjerë thonë që këta ka qenë Musa me Harunin, porse Allahu alem, Allahu din më së miri. Ata, Mishel, kërë e panë që Musa li cila me kishtë sërëzish dhe me, si thonë, i bindur dhe me këmbullës në këtë piesë, i thanë Musajt a.s. O Musa, a që këshu që ka puna? Po, ne nuk hymë Allah. Shkoti dhe zoti jotë dhe luftoni. Ne po të presim të pasha. Ne s'kina me lujtë. Ne po presim, shkoti me zotin ta të luftoni atje, pa qlirojni qytetin, pasaj do vim ne këto. Subhanallah. Subhanallah.
Da? Shikoni çfarë populli. Disa mësime dobi do të trajtoj vazhdimin pjesën tjetër inshallah, këtë histori tjetër. Në rregull. Toka ishte e premtuar, por se ajo duhej fituar. Dakord? Allahu është ai që është furnizuesi i qenjve dhe tokës. Allah është ai i cili furnizon njerëzit dhe kafshët. Ama ne mirësinë dhe furnizimin e Allahut duhet dalim dhe ta kërkojmë atë. Këta pritshin në një mrekulli tjetër të ndodhte atje. Subhanallah, popull për ta dhe subhanallah i çuditshëm. Allah e furnizon njeriu, por se nuk vjen rroga nga qielli, duhet me shku me punu që të vjen rroga. Allah t'ka dhënë shnet, men, shkasi, aftësi. Shko, kërkoj e riskun e Zotit, se Allah ka me ta mundësu e riskun ku dojnë në tokë. Njo sigur se puna ati djalit të ati plakot. Kush isha i djali ati plakot? Një burë plak kishe një djal për tacë, dëmbel në maksimum. I tha, o birim, tha, shiko, kur ishe në shtratin e vdekjes. Unë, në bachën për para shtëpis, kam fshehur një qyp me flori. Kur të kesh nevoj, nxirre dhe jeto me te. Mirë, i tha quni, mirë. Edhe, ndroj jetë baba, quni kur ngeli pa lekta, o pritire, tha se s'kam lekta që duhet me pa qypin. Edhe ju fut bachës, gërmo me i vend, zjeti gjo. Gërmo me i vend, zjeti gjo. Gërmo me i vend, nuk la cep të bachës pa bon të gropa. Ai baba im tha pas ka qenë mashtrus. S'pas ka qyp me flori këtu. Kur e pa bachën, ishte po bachëja, shumica bachës ishte punu. Tha, punu që punu e kam. Ti fuzit mjell në unë të shqis, ato ishin borë gropat gati. Molli aty. Kur kaluan muajt, i korit mbjellat, i shiti ato. Po mori para, mori florit. Edhe vitin e dytë, vitin e tretë, në fund fare, jo, s'bën fare se florin. S'ka gjë, habibi. Në fund fare, ju mush qypi me flori. E kuptova, tha, se ku e kishte e fshehur baba im qypi me flori. Tek puna në kopsht. Dakord? Në rregull. Allahu ka i diçka. Allahu urdhëron për trimëri. Si është hadithi i profetit. El muslimu el qawiyu, el mu'minu el qawiyu. Khairun wa ahabbu ila Allahi min el mu'mini el dha'ifi. Muslimani i besimtari i fort është më i mirë dhe më i dashur tek Allahu sa besimtari i dobët. Ç'a do të thotë kjo? Dhe tek të dy ka hajr, tek se cili për tyre ka hajr, ka mirësi. Do me thonë që ti bëhë musliman i fort, se po bërë musliman i fort, besimtar i fort, Allah o ka me dasht më shumë. Dakord? Këshu Allah o i lartuar, shpar nga bërë neve? Neve në nëzit që ti jemi të fort, neve në nëzit që ti jemi trima, mos ti jemi frika cak, mos ti jemi dembela. Dakord? Në regull. Kurse shejtani nga nga tjetër, në mëson neve të jemi frika cak. I kujdes ati e mos frika dhjaksa maksimum, subhanallah. Dhe nga frika caku ta dini se askush nuk ka dobi, vetëm shërka. Nuk së po them nga i dopti, nga frika caku. Frika cakët janë ata gjithmonë që të braktisin në momentet më të vështira. Ju e keni vonë re, apo jo? Ha? E di. Mirë. Shikoni se si ata e treguan si popull pa ftyrësinë e tyre ka shi Zotit të gjithësisë. Me të vërtet popull i çuditshëm dhe popull i lik subhanallah. E shkelën besën e dhënë Allahut, ju kujtohet kur u ngrit mali tur mbi kokat e tyre. E shkelën besën e Allahut. E shkelën me të dyja komët në formën më të shëmtu të mundshme. E kundërshtun Allahun duke i thonë Musait, shkoti dhe Zoti yt, sikur Allahu nuk ishte më Zoti këtyre, ishte vetëm i Musait alayhiselam. Kjo tregon pa edukatën dhe pa ftyrësinë atyre si popull. Shkoti dhe Zoti jo. Po kush jeni ju më? Allahu është fara në moment. Por se Allahu i dha kaq mirësi, prap kaq mohuesa subhanallahu. Dhe në këtë lloj forme ata fituan hidhërimin e Allahut. E dini çfarë do të fitosh hidhërimin e Zotit? Kur fiton hidhërimin e krijesave, krijesat rregullohet, po fitove hidhërimin e Zotit gjithësisë,
është e rëndë, vallaj. Kullu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum.